Teksa u dhëton drejt Tiranës në afërsi të urës së Shulbatrës, të tërheq vëmendje një moshuar që çdo ditë që pas orës 5 të mëngjesit deri në orën 18 të mbrëmjes shet misra të pjekur në rrugë. Për t'i bërë ballë diellit përvolues, ka improvisuar një hije me gjethe dushku, duke sfiduar lodhjen dhe vapën e madhe, vetëm për të dërguar në mbrëmje në shtëpi pak të ardhura. Në një rrëfim plot dhimbje, ajo tregon se bashkëshorti i ka vdekur që para 35 vitesh dhe ka jetuar me pensionin e tij. Në vop të rej, bëj, mi mbori ka lënit, kërejt. Valla, e s'kohet të gjënë dit. Pa këmë thonë ka lëmojet. Një dhe të kalli, ka i zetë, që është unë. E mbori pensionin vend, ko e mbori në burit. Ja, burit ka vdek, ko 35 vit, aha. Sa në? 78 mi. Kur gjënë, ka qenë polici, i vdik para vaktit, anë. Ja, rruga Burel Klos është mbushur me mistra shitës, shumica fëmijë dhe të rinj që zgjasin duart me kallin të pjekur, mos dikush po u ablen, por rasti i 78 vjeçares fisnike është për t'u veçuar. Pavarësisht viteve që mban mbi supe dhe fatkeqësisë që i ka sjell jeta, gjen forcën për të qëndruar nga mëngjesi në mbrëmje çdo ditë në rrugë, për të nxjerrë të ardhurat për të jetuar.